Si rezultati një hetimi të ndjekur me metoda proaktive për 2 vite radhësi në bashkëpunim me SPAK dhe me Prokurorinë e Shkodrës, Departamenti Policisë Kriminale i Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë dhe Drejtoria Vendore e Policisë në Shkodër finalizuan operacionin policor të koduar Oblika. Janë ekzekutuar 12 masa siguri, arrest në burg për 10 shtetas dhe arrest në shtëpi për 2 shtetas, të cilët akuzohen se në kuadër të grupit të strukturuar kriminal kanë kultivuar dhe prodhuar kanabis sativa në disa fshatra të Shkodrës. Gjatë periudhës hetimore, grupit janë sekuestruar 246 kg kanabis në proces tharje dhe janë zgjësuar 32.000 bim kanabis sativa. Gjatë operacionit u ekzekutuan masa e sigurisë arrest në burg, caktuar nga SPAK për vepra penale, kultivimi bimeve narkotike dhe prodhim dhe shitje narkotikve të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal për disa shtetas. Ky aksion u përshëndet edhe nga Ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili tha se Policia e Shtetit, SPAK dhe Prokuroria Juridiksionit të Përgjithshëm në Shkodër kanë shkatruar sot një grup kriminal të përfshirë në kultivimin e lëndëve narkotike dhe në mëngjesin e sotëm janë ekzekutuar 12 urdhër arresti ndaj antarëve të këtij grupi kriminal. Bashkëpunimi me agjencitë ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit për të konsoliduar revanshin e sundimit të ligjit kundër krimit të organizuar, si dhe hetimet profesionale për zbardhjen e ngjarjeve të rënda kriminale, janë forma më mirë për të goditur krimin, përfundon reagimin e tij ministri i Brendshëm Taulant Balla.